Po është Zana Saiti, zyrtare e projekteve me të cilën do të flasim për perceptimi i konsumatorëve për produktet vendore, një ngjarje e cila organizohet nga shoqata e përpunuesve të pemëve dhe perimeve në Kosovë. Mirëmëngjes Zana. Mirëmëngjes. Sot diçka ja nisi me mu lidh goja që thojnë. Qysha në mëngjesi tua zakonisht? Shumë të rënda, që pa dhe vetë, u banova, po gjithpon që lukë botë Prishtina, që me botë. Zona, si që paralajmërova, pra do të flasim për këtë event i cili do të organizohet nesër, është për herë të parë? Jo, kjo event është duke organizuar për herë të dytë, sepse hulumtimi është për përsëritje, mirë po për herë të parë po botë në këti format më të madhë, po në këtë loj. Nesër, pra e thash, do të mbahet në orën 9:30 në Klan Arena dhe do të zgjasë deri? Do të zgjasë gjithë para ditën, do të deri në ora 13:30. Okej, cila është agenda ose çka do bëhet në këtë ngjarje? Po, kjo është një studim i cilë që qeka dhe me herët është bërë për herë të dytë dhe për shkak të gjetjeve shumë interesante. Të vitit kalur, ne jemi inkuraju që me përsërit këtë hulumtim edhe këtë vetë. Pra, së pari, normal me disa fjallë hyrëse, drejtori ekzekutiv i shoqatës do të hapë bashkë me menagjirën e projektit të PPS-e Swiss Contacted. Pas taj kompanija e specializuar e cila e ka bërë studimin, do t'i prezentoj të gjeturat, dhe shumë interesant për shak se do të një loj krasimi i tendencav dhe dalimeve të gjeturave të vitit 2023 dhe vitit 2024. Për dalim nga viti i kaluar, në këtë event do të kemi edhe dy panele diskutuese. Okej, pra në panel do të diskutohen rezultatet, të cila dalin nga të gjeturat, apo do tjetë ndonjë tem e veçantë trajtimi? Jo, i kemi dy temat veçanta, e cila është se sa është e rëndësishme perceptimi i konsumatorve për produktet vendore, si dhe i kemi cilët janë faktorët për zhvillimin e produkteve të reja. Paneli ka me qenë me leramenin ndryshme të musaferve, të panelistëve, nga agjencioni veterinës, kemi nga fakulteti, kryesisht Departamenti Teknologjisë Ushqimore, kemi nga rjeti marketeve, nga bankat, nga donator ndryshme, të thotë besoj që ka me qenë një diskutim shumë interesant. Zona, kush mund të marrë pjesë, a është event i hapur për të gjithë? Po, eventi është i hapur për gjithë, sidomos ata që përfshihen direkt ose indirekt industrinë ushqimit, pasi që vlerësimi është bërë për kënaqëmërinë dhe perceptimin e konsumatorëve për produktet vendore, mirë po të përpunuara të pemëve dhe perimeve, për produktet qumshtit, produktet pastiqerijes, të fresta, do thot, i prek të gjitha sektorët e ushqimit. Po. Ndërko, ju i përmendet këtë fare në fillim me të gjeturat edhe analizat ose studimet më sakë që i keni bërë në vitin e 2023, por edhe tani në këtë vit. A mund të na të regosh ndo një letemi lajmë, a janë më ndryshe se vitit 2023, më mirë, më keqë, ku që ndrojmë? E kumë pri që të pytje, po unë nuk mui me shpalos eventin. Sigurisht. Pra ndaj edhe iftoj të gjithë të marim pjesë, mirë po, bojmë mi gjithdojnë disa hintat vogla, qëfar pytje kam pasë. Për shembol, kemi rezultate se qka spaku njëherë në mujtë i blenë konsumatorët produkt vendorë, ose cilët janë faktorët kryesorët pse zgjedhin një produkt vendorë para ti të huaj, ose të huaj para ti vendorë. Do thotë, janë do pytje triki, po. Shumë interesante. Shumë interesante. Këto pyetësorë u janë, në letemi, targetuar audiencës? Kompanija e specializuar i ka prek gjithë komunat e Kosovës. E kam përdor një metodologjin bledhjes të dhënave sasiore për mes intervistave personalit të asistuara me kompjuter. Okej. Ta shurë në atë pjesë nuk hy, nuk më taka në mu, mirë po. Rezultatët kur dalin, dalin. Po. Ju e përmendet që pyetësori ka pas edhe pyetje, si që thatë edhe ju, pak trike, por si shoqëri, qëfar tendencë ndoshta kemi si një shoqatë që i përcjellni ndoshta këto, le temi veti ose fenomenet të cilat ndryshojnë në tregjet tona? A kemi tendencë të rritur për produktet të vendit, apo qëndrojmë endë taj e pjesa ku më shumë favorizon produktet e huaja? Po ne si shoqat, ne i përfaqësojmë përpunus të pemëve dhe perimeve, dhe gjdo vet ka rritje të kapacitetit për prodhuese, por edhe eksportuese. Ne vetë si shoqat edhe
i mbështesim interesat e antarëve tonë, të cilët janë përpunus. Ka rritje, ka, po edhe, unë për ndryshme punoj edhe si këshilltare e sandales sigurisë ushqimit edhe besa që ushqimet vendore janë shumë cilësore se ato të huaj. Apo, ndërkohë kur flasim për cilësin, gjithmonë në të krahasuar me produktet i jo të vendit ose të huaja, a e keni menduar ndonjëherë për pjesën e çmimit, se gjithmonë ka qytetarë të thonë pse të vendit po janë më shtrejt? Po, për shatë arsye për ceki, se janë ma cilësore. Okay. Se këtë e mendojmë pse, po prodhot, kemi pas ashtë mos ceki me emra, produkte ndryshme nga jashtë, shumë largë, edhe me kostët udhëtimit, me gjitha dhe është shumë alishtë se produktit jonë që prodhot në Kosovë, po është për shkak cilësies, është cilësia shumë e mirë. Pra po thoni që produktet e vendit e kanë çmimin e lartë për shkak se cilësia ndaj produkteve që importohen, janë më të lata. Shumë të mira. Po. Këtë e theni me bindje, besoj, sepse ju kryeni edhe studimet edhe gjana i përcjellni këto tregje. Po, gjatë kove të fundit, tregu Kosovar, a ka filluar që të eksportoj madhrat tonat, vendit ton, jashtë vendit? Po, na kemi rritje gjdo vetë eksportit, edhe si shoqat na i përkrami antarë tonë, si në panajire, tash së fundë një shoqata ka qenë edhe me një sales mission në Gjermani, ku i ka taku një 5-6 blersa Gjerman, jo të Balkanit, i kemi dërgu 5 kompanit të cilët janë pak matë mëdhaja që i përmbushin kapacitetin e tregjve evropiane, edhe me bindje them që produktet tona janë shumë atë mira edhe konsumoni sa ma shumë produkte vendore. Po, në duajni të vendit. Po. Ndryshe në këtë panajer, ju e përmendët që është i hapur për të gjithë dhe të gjithë mund të marrin pjesë, sigurisht ata me interes të cilët kanë fushën e tregut të biznesit edhe të gjithë teknologjisë ushqimore, gastronomit e të tjera. Bizneset, a janë të interesuarat që të bashkëpunojnë me shoqata si ju për të rritur ndoshta dhe vedisimin të njerëzit për produktet e vendit? Po, na kemi prej kompanive, bizneseve më të mëdha deri te ato më të vogla që janë antar të rregull të shoqatës. Edhe çdo aktivitet që kemi, çdo trajnim që kemi, gjithçka që organizojmë për ta, ata janë shumë të hapur për bashkëpunim. A janë kushte të veçanta për bizneset të cilat dëshirojnë që të jenë pjesë e juaja ose thjesht të kenë marrë veshje? Jo, bizneset të cilët janë kryesisht përpunues të pemë ose perime mund me qenë pjesë shoqatës PPK. Po, në shoqatën PPK, cilat janë ndoshta përfitimet e ndaj bizneseve? Po, ne mbrojmë interesat e bizneseve, organizojmë do më thonë trajnime të ndryshme për ngritjen e kapaciteteve si humane ashtu dhe eksportuese, po ashtu organizojmë panajire ndryshme i përgatitshme për edhe për të voglit për tregje vendore, po të mëdhajt për tregjet evropiane. Ju e përmendët fare në fillim ku ky event është edhe i përkrar nga Agjencia Zvicerane, nëse nuk gaboj. Sa është e vështirë ndoshta si shoqat të performoni në bazë të projekteve të cilat ju ndihmojnë edhe agjencionet e huaja, sepse e kemi pa që të vendit ose e themi qeveria nuk është se e bën maksimumin për të përkrahur shoqatat vendore. Jo, edhe qeveria na ndihmon, sot tash do me folket, por po donatorët normal janë burimi kryesor se na ekzistojmë. Po. Se ndoshta mos me qenë donator, kishme qenë shumë a problem ne se shoqatat me funksionu. Pra ashtu se e madhe e veçantë janë edhe agjencionet e huaja. Kur e mendoni që këto produkte vendore ndoshta do të arrijë nivelin si tregjet evropiane, pra të eksportohen, ku jemi duke ngecur, në cilin aspekt? Po, në menoj kapaciteti prodhus, nuk kem shumë, që me thonë, makineri, po. Prodhuese, mdoja ato janë të kushtushme dhe shumicën që i kanë fitu shto, prej granteve, prej projekteve të ndryshme. Këtë është e. Dhe më dhe në varë nga kapaciteti prodhuese. Por nga kjo pjesa e importimit, apo importohen pemë dhe perime shumë brenda vendit tonë? Vitin e kaluar kemi pas pak më tepër import perimeve, për shkak të klimës që e patëm.
Mirë po, besoj që këtë vit nuk kemi me pas problem. Këtë vit nuk kemi probleme? Nuk e di, tash të shikojmë. Të shikojmë. Një thonë që tre mujori i parë është një lloj vendimtar për perimet më ekzistenciale, ndoshta të verës, të vjeshtës, të pranverës, këtë këto. Sa ka ndikuar realisht klima e si vjetme, ose edhe vitit kaluar, me që se po flasim pak për këtë pjesë në prodhimin e perimve dhe pembe? Po, vitin e kaluar ka qenë një sfit për fermert, si që ceka për shaka dhe klimës, dërsa këtë vit i kemi disa elementet mira, njerë nuk kemi ranë minos në lullëzim, por që thojnë një fjale urë popullore, bujtësia është si shpia pa kolëm. Nuk i dihet kur dhej momentin e fundit. Kur nuk i dihet. Okej, Zana, me qënë se pyja afrohemi drejt fundit, unë i kësha bëf test të gjitha tyre të cilët janë të interesuar që të marim pjesë në eventin tuaj nesër në ora 9:30 në Klan Arena në Prishtinë. Por a duhet të regjistruar para prakisht apo thjesht mund të vinë? E kemi një formë të regjistrimit online që bëhet, por edhe nëse nuk janë regjistru, kur të vinë aty mund më regjistru. Fizikisht mund të regjistruan. Okej, eventi gjatë deri në orën 1, ne do mundohemi që të sillim edhe një ekip, sepse duhet të përkrahim sa më shumë iniciativa të tilla, të cilat shtyjnë përpara produktet vendore. Dhe ju urojmë shumë suksese nesër, a jeni bogati kështu? Po, po, jeni bogati. Zana, të falenderoj shumë për kohën dhe për kushtimin tuaj që bëni për vendin tonë, sepse e fundja është për të mirën e vendit. Faleminderit për ftesën. Është shumë kënaqësi. Miq, ishim me Zanën.